Përshëndetje, si që e kemi njoftuar pak javë më parë, sot dua që të bëj publik fillimin e operacionit shumë përmasor kundër të gjitha formave të grabitjeve dhe të mashtrimeve me konsumatorët shqiptarë në sektorin e naftës. Ministri i Financave, Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Turizmit, Tregtisë dhe Sipërmarrjes, Ministri i Energjisë dhe Industrisë, si dhe Ministri i Brendshëm, kanë dakordsuar një udhëzim shumë të specifikuar në mbështetje të nenit 102.4 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, të Kodit Doganor të Republikës së Shqipërisë, të Ligjit për Akcizat në Republikën e Shqipërisë, të Ligjit për Procedurat Tatimore në Republikën e Shqipërisë, të ligjit për meteorologjin, të ligjit për përpunimin, transportimin dhe tregtimin e naftës, gazit dhe në produkteve të tyre, të ligjit për policinë e shtetit, të ligjit për përcaktimin autoritetit kontraktus për dhënien me koncesion të shërbimit të markimit dhe monitorimit të karburanteve, si dhe të 8 vendimeve të këshit ministrave që datojnë prej vitit 1999 deri në vitin 2013, dhe mbi bazën e gjithë kuadrit ligjor shterrues për sektorin, kanë vënë në lëvizje një mekanizëm institucional ku përfshihen Drejtoria e Përgjithshme e Doganave, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, Inspektorati Shtetëror Përgjegjës, Drejtoria e Përgjithshme e Meteorologjisë, Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, Kompania Koncesionare e Markimit, si dhe Drejtoria e Policisë së Shtetit, dhe kanë përcaktuar 21 aspekte me cilat ky mekanizëm do të merret 24 orë në 24 në të gjithë territorin e Shqipërisë, duke filluar nga dita e nesër. Këto 21 aspekte të sektorit janë edhe pikat kyçe të cilat është koha të vendosen në shtratin e plot të legjislacionit që përmenda më lartë. E di mirë se çfarë ka ndodhur me këtë sektor për shumë vite, e di mirë se çfarë rënimi i është bërë sektorit dhe si pasoj se çfarë kostosh ka marrë ekonomia kombëtare, por dhe ekonomia familjare e çdo kujt që konsumon naftë për nevojat e vetë, dhe e di mirë se shumë shpesh ajo që shqiptarët paguajnë në pikat e karburantit nuk i përgjigjet cilësisë që kërkon ligji dhe që meriton konsumatori që nxjerr paratë nga JPT. Prandaj do të fillohet
që nga procedurat e trajtimit, mbikëqyrjes dhe kontrollit sasior, cilësor dhe fiskal në rastet e importit detar të naftës dhe të produkteve të saj, duke u nisur nga momenti I parë I konfirmimit të mbritjes së një anije në kapitenerinë e portit dhe duke ndjekur një set procedurash të mirë përcaktuara ku marrin pjesë të gjitha institucionet që përmenda dhe që janë të përshkruara me detaje në udhëzim. Pastaj do të vazhdohet me destinacionet doganore. Pra, si shkon më tej, produkti I magazinuar që mund vendoset në qarkullin të lirë ose të rieksportohet. Tek vendosja në qarkullin të lirë dhe te rieksporti, përsëri ka një plan shumë të detajuar që e bën të pamundur që çka ka ndodhur në vitet tëra dhe si pasojë çka ka vazhduar edhe si inerci në këtë periudhë pavarësisht përmirësimeve që kanë ndodhur të vazhdojë të ndodhë. Më tej me procedurat e trajtimit, mbikëqyrjes dhe kontrollit sasior, cilësor dhe fiskal në rastet e importit toksor të naftës dhe të në produkteve të saj. Përsëri, plani është tërësisht detajuar dhe mekanizmi është tërësisht në funksion të këtij plani. Më tej tek tregtia me shumicë, ku ka një sër orientimesh shumë të qarta për çdo njërin nga institucionet, tek tregtimi me pakicë, ku kemi edhe një nga ato momente të një aleance të fort me konsumatorin në funksion të mos mashtrimit të atyre që konsumojnë naftën për nevojat e tyre vetjake. Më tutje me procedurat e kontrollit sasior, cilësor dhe fiskal në rastet e prodhimit vendas të hidrokarbureve, rafinerite naftës, njësitë e prodhimit biokarburanteve dhe impianteve për punime në produkte nafte do t'i nënshtrohen një kontrolli rigoroz që do t'jetë pik për pik ajo që shkruhet në ligjet dhe vendimet e deri sotme të qeverisë shqiptare. Më tej, tregtimi me shumicë, tregtimi me pakicë, procedurat e kontrollit sasior, cilësor dhe fiskal në rastet e eksportit prodhimit vendas dhe sigurisht edhe një aspekt tjetër shumë I rëndësishëm, shoqëritë e prodhimit të naftës bruto, të cilat po ashtu duhet ta marrin shumë të qartë sot mesazhin se toleranca do të jetë zero. Më tutje është përcaktuar dhe mënyra se si do të shkëmbehet në kohë reale informacioni me gjithë institucioneve, si do të njoftohen në kohë reale shkelje dhe konstatuara, si do të bëhet raportimi në kohë reale dhe si në instancë të fundit pikat e kontaktit që koordinojnë gjithë të operacion në çdo institucion dhe që janë nivellet më të larta institucionale në drejtimin e Ministrit të Ekonomisë dhe Ministrit të Energjisë do t'i japin në kohë reale udhëzimet për veprim. Ky është një operacion që vjen në një moment shumë të rëndësishëm për ekonominë tonë, ku kthesa që ka nisur duhet të vazhdoj me dojmos dhe edhe më me shumë shpejtësi dhe ku ky sektor ka
një bar të rëndësishme. Ky operacion vjen po ashtu me të njëjtën metodologji si operacioni I energjisë elektrike dhe si operacioni I ndalimit të uzurpimit dhe ndërtimit palishëm në territorin Republikës Shqipërisë. Bazohet në eksperiencën e këtyre 18 muajve, bazohet në gjithë analizën e imët bërë në sektor dhe bazohet dhe në një projekt shumë të qartë që nuk do të ndalet njësoj siç nuk janë ndalur dhe nuk do të ndalen as dy operacionet e mbarshme që përmenda. Nuk do të ndalet sepse betejë me grabicit e pasurisë tonë kombëtare dhe me mashtruesit që ushesin qytetarëve naftë të një cilësie të papranueshme duke u dëmtuar prej kaq shumë vitesh investimin e tyre në automjete është një betejë jetike për ekonominë kombëtare dhe për ekonominë e familjeve tona, po është një betejë jetike edhe për cilësinë e mjedisit ku jetojmë. Dola sot këtu, sepse siç kam bërë edhe në të shkuarën, e shoh shumë të rëndësishme që gjithë industria ta marrë këtë mesazh qartë, prerë dhe pa ekuivok. Që gjithë industria të kuptojë se ne do të mbështesim çdo që bën në këtë sektor dhe në të gjithë sektorin e ekonomisë vendit si përmarje të drejtë dhe të bazuar mbi ligj, por ne nuk do të pajtohemi me asnjë sipërmarje që shkel ligjin. Historitë që u kanë ndodhur deri më sot, qoftë qytetarëve të thjeshtë me shkatrimin e automjeteve të tyre, qoftë qytetarëve në zona ku kjo industri ka bërë dëme të konsiderueshme, duhet të marrin fund. Dhe ne do t'u japim fund duke I dhënë secilit hakën që I takon. Qytetarëve dhe konsumatorëve hakën e tyre si qytetarët I vendi që ne kemi detyrimin ta bëjmë për ditë e më të mirë, për ditë e më të jetushëm dhe për ditë e më të drejtë në kuptimin e zbatimit të ligjit, po ashtu, duke folur për sektorin, për ditë e më të pastër nga pamja mjedisore dhe sipërmarrësve në sektor, të cilëve urojmë sukses, urojmë punë të mbarë, urojmë sa më shumë fitime nga puna e tyre, por urojmë pashtu që mos ta marrin lehtë këtë operacion, sepse, si thash, toleranca do të jetë zero dhe përballja me shtetin dhe me ligjin do të jetë më e ashpër se asnjëherë tjetër. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe në vijim, ne do t'japim her pas here të dhëna mbi ecurin e këti operacioni. Faleminderit.